Njëra nga sëmundjet tani e cila po e përfshin, të thuash, gjithë globin, dhe tani kur ne evropianët, çdo i gjashti banor ka sëmundje alergjike, sipas doktor Astrit Jahjaga, alergolog dhe imunolog klinik, shpjegon se ajo që duhet pasur parasysh është fakti se alergjia duhet të kontrollohet, pasi që ajo nuk shërohet. Ai me këtë rast flet edhe për këtë sëmundje, duke shpjeguar se janë tri parime që kjo sëmundje kërkon. Alergjitë janë sëmundje të cilat në kushte normale te individët të tjerë nuk shkaktojnë telashe. Këtu janë disa substanca të cilat te individët të cilët e kanë potencialin gjenetik, është shumë sëmundje gjenetike trashëguese, pa marrë parasysh është një gjeneratë ose dy më herët, edhe çdo herë nuk ka dallim në moshë. Domethënë, zakonisht paraqiten në moshat e reja, deri në moshën 10 vjeçare. Çdo herë duhet me qenë kontakti i parë me alergjen. Alergjen janë ato substanca të cilat na shkaktojnë neve reaksione alergjike. Do me thonë, duhet me ekzistu kontakti i parë me alergjen për me provoku reaksionin alergjik. Zakonisht te këto, për që përmenda për polen, për shembull, duhet me qenë një sezon përpara i ekspozum. Ose te medikamentet, ose te ushqimet, do me thonë, duhet me qenë në kontakt me një ushqim ose një preparat i cili ka shkaktuar reaksion alergjik, e çdo reaksion tjetër pasues, pastaj do të jetë reaksion më i vrullshëm dhe më i fuqishëm. Doktor Astriti tregon se pacientët e prekur nga alergjia fillojnë që në pranverën e hershme, e pastaj kjo vazhdon me kohën e drunjëzimit, në kohën e barishtave, duke përfunduar me atë të shkurreve dhe së fundmi edhe me pluhurin e shtëpisë. Alergjitë janë sëmundjet, me thonë, që janë në rritje të madhe, sidomos në vitet e fundit. Sot, me statistika perëndimore, llogaritet çdo i gjashti në vendet perëndimore që vuan nga ndonjë problem alergjik. Alergjitë i kemi të gjitha llojet të ndryshme të alergjive që mundet me vujt pacienti prej tyre, duke filluar prej atyre që janë prej polenit. Poleni fillon, domethënë sezoni i polenit fillon fillimisht me drunjt, pasohet me barishtet, vazhdon me shkurret, kështu që gjatë vitit mandej kemi edhe alergjitë në pluhurin e shtëpisë ose akarine. Këto janë ato që ne i thojmë aeroalergjen, të cilat barten me ajër dhe mund të shkaktojnë probleme të ndryshme te pacientët, domethënë. Përveç këtyre kemi alergji të ndryshme, kemi alergji të tjera, kemi alergjitë në ushqim, kemi alergjitë në medikamente të ndryshme, duke filluar prej medikamenteve, kontrastet e tjera, domethënë gjitha produktet që aplikohen sot në mjekësinë moderne, edhe alergjitë e kontaktit, alergjitë që kemi, domethënë, kontakt përditshëm, duke filluar me alergjitë në materiale të ndryshme, në preparate të ndryshme, në vendet punës e tjera, e tjera, e tjera. Ai, duke folur për vetëdijesimin, flet se pacientët tashmë kanë filluar të kuptojnë se kjo është sëmundje shekulli. Që pacientët janë më të interesuar, po mendoj që një rol duhet me luajt edhe ne, edhe ju, edhe ne stafi mjekësor, po edhe ju si media, që të jemi më shumë të vetëdijshëm, pasi që është një sëmundje që është në evoluim e sipër. Edhe ka rritje enorme, domethënë, viteve të fundit. Popullata është duke vetëdijësu, edhe po interesohen, edhe është shumë më mirë kur edhe popullata, edhe pacientët, domethënë, edhe lexojnë, atëherë janë pak të përgatitur edhe mandej komunikojnë me mjekun. Alergjitë janë sëmundje, siç e thatë edhe ju, të cilat nuk kalojnë. Unë i them janë si valët e detit, ka përmirësime, ka përkeqësime. Varen prej sezonës, varen prej moshës, varen prej gjendjes pacientit e tjera e tjera. Po kryesisht alergjitë janë të kontrollueshme. Qëllimi i alergjive është që ne t'i mbajmë ato në kontroll edhe ato asnjëherë të mos e marrin kontrollin, që mos vinë te komplikimet më të mëdha, të cilat mandej kërkojnë shërim e ndoshta edhe kujdes më të madh. Pastaj ai tregon edhe faktin se në vitin 2025, sipas disa analizave, kjo sëmundje do të përfshi 50% të banorëve. Alergjitë shkaktojnë reaksione të lehta, të mesme ose të rënda. Të gjitha mundemi të kemi reaksione të rënda që ne i quajmë rast stadin më të fundit ose anafilaksën. Kryesisht ekspozimi në alergjen, domethënë në sasi të madhe të alergjenëve, po marr parasysh ato janë inhalator, që mund të shkaktojnë një status astmatik ose probleme astmatike, ose te rastet kur kemi te barrat, medikamentet e ndryshme, që janë shumë të rrezikshme, ne shkaktojnë edhe anafilaksën, që është një gjendje shumë e rëndë mjekësie dhe kur duhet një intervenim emergjent dhe kujdes intensiv, te ushqimet e ndryshme që po shkaktojnë reaksion anafilaktik, ose edhe te insektet që kemi te pickimi i bletës, grerëzës e tjera, që mund të shkaktojnë reaksion anafilaktik, që janë reaksione shumë të rrezikshme. Qytetarët janë shumë të interesuar. Marrë mendja që ka pas një mungesë deri dikund, po mendoj që do të kompenzojmë tash në të ardhmen. Nevojat janë shumë të mëdha, tash po hyjmë sezonin e polenit, tash vetëm i kalum ditët e ftohta, tash menjëherë si të fillon përmirësimi i motit, siç u thash më herët, fillon sezona me drujt, polenizimit. Edhe tash kemi probleme të mëdha. Domethënë, gjithë ato simptomet që i përmenda më herët që i biseduam gjatë bisedës, Me rrjedhje të hundëve, krumje të syve, kollë, teshtimë të paspjegueshme, domethënë që eliminojmë pjesën infeksioze, automatikisht duhet të mendojmë për probleme alergjike. Mos flasim për problemet e tjera, domethënë të ushqimore etj etj. Për të gjithë pacientët që kanë nevojë për kontrollimin e alergjive, këtë mund ta bëjnë tek Doktor Astrit Jahjaga, alergolog dhe imunolog klinik, që për fat tashmë kanë edhe prizrenazit dhe të tjerë nga regjioni të kenë mundësinë e kontrollimeve tek doktori të hënën, të martëve dhe të mërkureve nga ora 16 deri në orën 19 në rrugën Xhem Gostivari numër 6. Doktori pohon se është në gjendje gatishmërie gjithmonë të jetë në shërbim të pacientëve.